Ish kryeministri Sali Berisha do të nxjerrë qytetarët në shesh tuajse në të njëjtën orë kur edhe pritet një vendim nga gjykata e apelit sa i takon vulës së PD-s. Teksa caktoi datën 3 mars për të protestuar, Berisha është kujdesur dhe për orën. Të premten e javës që vjen orën 11 do të mbahet seanca në apel ku pritet të ketë një vendim final se çfarë do të ndodhë me PD-n. Ndërkohë Berisha mësohet se do ta mbajë protestën në orën 12. Pra duket se ish kryeministri do kujdeset shoh se si do të shkojë situata në gjykatë dhe në bazë të saj do të përcaktojë itinerarin e protestës. Kjo seancë pritet vijojë normalisht dhe pritet me interes të ketë një vendim. Sado Berisha shprehet se në shesh është kundër Ramës, në fakt sinjalet janë se po bëhet presion ndaj apelit. Ora 12 nuk është rastësi, pasi Berisha mban në gatishmëri qytetarët për çdo lloj vendimi që mund merret. Ai kërcënon me mosbindje civile dhe akuzon Ramën se po rrëmben vulën e PD-s. Revolucioni paqësor nuk është vetëm revolucioni protestave paqësore, është revolucioni mosbindjes civile para së gjithash. Ne duhet përgatitemi. Mosbindja civile është element thelbësor i revolucionit paqësor. E ka thënë Mahatma Gandhi, është e shenjtë. Ne kemi një përqindje shumë të madhe të popullatës që urren Edi Ramën. Kemi një përqindje që na përgjigjet del në protest. Por pjesa tjetër kërkon të shoh shembuj të tjerë te ne. Nëse nuk rrëzoi shtatorja Enver Hoxhës të harroni se do fitonim zgjedhjet me 22 mars, thot Berisha. Pra më 3 mars, Berisha do të jetë sye vesh te gjykata. Pasi sa i takon aferës me McGonigal, duket se u harrua, ashtu si shumë skandale që ndodhin te ne. Vendimi i gjykatës është vendimtar për Berishën. Ajo që e gëzon Saliun është një vendim që lën në fuqi vendimin e Agron Zhukrit, ndërsa çdo vendim tjetër e nxjerr nga zgjedhjet. Më 6 mars duhet që të dorëzohen në KQZ emrat e kandidatëve të 14 majit, dhe nëse apeli nuk merr një vendim, duhet që emrat i dërgojë Alibeja me Gazmend Bardhin, ndërsa Berisha ose do të mbetet jashtë zgjedhjeve, ose do të kamuflohet e partia e Metës. Për shkak të kësaj situate, Berisha do e mbajtë karikuar situatën në varësit vendimit që do të marrë apeli. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.